115 personat e arrestuar, 24 të proceduar në gjendje të lirë dhe 2 të shpallur në kërkim, është rezultati i mega operacionit të zhvilluar nga policia pas një hetimi 7 mujor, kundër veprimtarisë së paligjshme të lojrave të fatit, e cila ushtri në 8 qargje të vendit. Krahas arrestimeve të kryer në hargun kohor të 24 orëve, policia bëri të mundur sekuestrimin në cilësinë e provës materiale të 172 milion lekëve të vjetra, 40 kompjutra, 60 DVR, 225 aparate celular, një numër i konsiderueshëm televizorësh plazma, bloqe shënimesh që shërbenin për vendosjen e basteve, kasa fiskale dhe një armë zjarri pistolet. Po kush janë personat e arrestuar? Në Tiranë dhe në qargje u ushtruan 486 kontrole në lokale dhe ambiente që dyshohej që zhvillohej kjo veprimtari kriminale, ku janë arrestuar 84 administratorë dhe menaxherë të lokaleve ku organizonin lojrat e fatit, dhe kishin vënë në dispozicion ambiente për zhvillimin e këtij aktiviteti të paligjshëm. Gjatë operacionit në Tiranë u sekuestruan një sallë qendrore monitorimi, e cila monitoronte aktivitetin që zhvillohej në pikat e tjera që zhvillohej ky aktivitet. Në këtë sallë u gjetën dhe u kapën në punë të zezë 6 punonjës, 20 monitor, 17 DVR dhe administratori i sallës, ku do u sekuestruan 170 milion lekë të vjetra, të grumbulluara nga baste që ishin vendosur nëpër pikat e monitoruara prej saj. Mes menaxherëve të arrestuar janë Gramoz Murataj, me origjinë nga Vlora, rezulton i dënuar në Itali për drogë, ish pronar një kompanie të fuqishme bastesh që operonte në vend, ndërsa sot ka 3 kompani me licencë në vendin fqinj për lojrat e fatit. Po ashtu, u arrestuan në qytetin e studentit vëllai i shefes së Kolegjit të Posaçëm të Apelimit, Elvis Mulaj, ndërkohë që mes menaxherëve të tjerë të arrestuar në Tiranë janë Ervin Frashëri, Isuf Tato, Iglio Boni, Denis Hyska, Erdian Myftari, si dhe Anë, menaxher në Durrës. Operacioni i koduar fati i lojrave ka qenë i mirë koordinuar dhe ndërhyrja ka qenë e menjëhershme në të gjithë qarqet, ndërsa për të mos pasur dekonspirim, oficerët janë ndryshuar. Në Tiranë kanë shkuar qarqet e tjera, ndërsa në kryeqytet kanë ardhur të tjerë. Po si funksionon skema e basteve? Një qytetar i zakonshëm që preferon bastet e ka të pamundur të provojë fatin nëse nuk është i lidhur me personat që mbajnë në jetë në palishmëri këtë biznes. Shumë pika bastesh të mbyllura u kamufluan si lokale të zakonshme, por nuk humbën klientët bastexhinj. Personat në krye të kësaj skeme të zezë, me një telefon të vetëm, duke arritur të fshehin ID-n e celularit që identifikon se është në Shqipëri, futen në faqet e huaja të basteve, të cilat në vendin tonë janë të bllokuara nga AKEP. Mëtej, përmes një numri llogarie, qytetarët mund të vënë baste, ndërsa në mungesë të apasionuarve pasporti që nuk kanë karta krediti, janë persona në krye të kësaj skeme që u marrin paratë në dorë dhe i vënë bastet nga një kartë që përdorin masivisht për biznesin e tyre të paligjshëm. Kompanitë e transfertave të parave dyshohet të jenë në vendet fqinje ose në shtetet e tjera.